Metoda ushtarake është një truk i vjetër i gjumit që është provuar dhe testuar nga ushtria amerikane dhe thuese ju vë në gjumë në vetëm 2 minuta. Kjo për shkak se ajo gjithashtu punon në mjedise intensive si një fushë betejë. Teknika përshkruhet në një libër të vitit 1981 të quajtur Relax and Win Championship Performance dhe shpjegon se si u zhvillua metoda nga komandantët ushtarak për të zgjidhur problemin e ushtarëve që ishin shumë të lodhur dhe të raskapitur. Por si funksionon kjo metodë? Relaksoni çdo muskul në trupin tuaj duke filluar nga balli deri te gishtat e këmbëve. Filloni duke relaksuar muskujt në ballin tuaj. Relaksoni syt, faqet, nofullën dhe fokusohuni në frymarrje. Pas kësaj zbrisni një qafë dhe në shpatulla dhe sigurohuni që supet tuaja të mos jenë të tensionuara. Më pas imagjinoni një ndjesitë të ngrohtë që kalon nga maja e kokës deri tek maja e gishtrinjve. Filloni të merrni frymë thellë duke relaksuar muskujt nga gjoksit deri tek këmbët dhe më pas imagjinoni përsëri atë ndjenjë të ngrohtë, por këtë herë lereni të shkojë nga zemra deri tek gishtat e këmbëve. Relaksoni supet tuaja sa më shumë që të mundeni. Merrni frymë thellë dhe sigurohuni që shpatulla dhe krahët të qëndrojnë të relaksuar dhe të merrni frymë dhe më pas ta nxirrni ngadalë. Pastroni mendjen tuaj. Gjatë relaksimit është shumë e rëndësishme të pastroni mendjen tuaj nga çdo stres. Kështu që imagjinoni të shtriheni në një kanoe të rrethuar nga ujë pastër i liçenit. Sa herë që filloni të mendoni për ndonjë gjë tjetër, përsërisni këto fjalë për 10 sekonda. Mos mendo. Nxirrni frymën, relaksoni gjoksin dhe më pas relaksoni deri në këmbët tuaja. Pas 6 javësh praktik, kjo teknik do të jetë efektive në 96% të njerëzve që e provojnë.